Këto ishin flaket e zjarrit të cilat dynet më parë shkrumbuan tre shtëpi të familjeve Delej në bajs të Kastratit. Këto shtëpi janë kthyer tashmë në Gërmalla, pasi flakët e zjarrit kanë ndjekur çdo gjë brenda shtëpive. Nga kjo fatkeqësi që kanë patur fisi Delej, fatmirësisht familjarët kanë shpëtuar, por duke i lënë në një situatë të vështirë ekonomike dhe pa një streg ku të fusin kokën. Deri më tani, këto familje kanë gjetur vetëm mbështetjen morale të banorëve të Kastratit, si dhe të administratorit të njësisë Kastrat, Miljan Xhekaj, i cili ka bërë një apel për të gjithë biznesmenët në malsinë e madhe. Unë kam qenë prezent që në momentin e parë në ramin e zjarrit, bashkë me forcat zjarrfikse. Jena munduar si të bëhet e mund ushurja zjarrit, por pa arritur të pështohet asë njësë nga shtëpia. Realisht, familje Lazer Delc është një familje në kushtet vështira, duke marrë dhe parasysh se djali dhe e reja janë me aftësitë kufizuara. Shpresoj se nëpërmjet televizorit tuaj, zanit zi secilit, njëri si të vej dorën zemër. Për këtë familje, do ishte një ndihmës shumë e madhe në këtë ditë vështira për këto tri familje. Në këtë objekt janë ndodhur tre kulme, por familja e dëmtuar realisht është familja e Lazer Delc, Luan Delci i birit, domethënë si ne quajmë. Shpresoj si gjithë bashkë ta ndihmojmë, të tregojmë vetin, të tregojmë se malësorët dinë të ndihmojnë në ditë vështira. Pjestarët e familjes Dela i kanë shprehur për televizionin Kopliku, për jetimin atyre momenteve të vështira të rënjës së zjarrit, si dhe vështirësit që kanë hasur, pasi sikur të mos mjafton të rënja e zjarrit. Dy nga pjestarët e familjes Dela kanë edhe probleme me shëndetin, nda i bëjnë thirje pushtetit vendor, por edhe bizneseve që t'i ndihmojnë. Isha në korridor, njëva një zhurmë, një britma të thonë marume, marume, edhe unë me vrap dola e mora telefonin, dola jashtë, kur pash zjarmin që kishtë e ronë në tavan, pe ishtë njës elektrike. Masan e këthira zjarë fikse. Të baj thirrje gjithve dhe mua më vjen keq si ndodhi kjo gjë, po me sot kanë mundësi për me nani mua si me mujtë me dalë pej kësaj situate kaq vështirë si ndodhna. Ma të smurë dy vitë burë e grua e djalin me depresion, të tre e nam vërgjallë me ilaqe. 150.000-200.000 në dalin ilaqe në burë. Ka me shku, ma fukara s'ka se jena kemë. To na majtë për se vapë, që pak vajzë, që pak i tijtë. Se 200.000 lekë kena pasin mujë, më përregrua. E jim të rebet me ilaqët. Ta është veqëm shirë të zotit e kushtë një mujë. Ju apo atë vetë faktet të rgojnë vetë se si u këthën Gërmallë kjo shtëpi. Jo se janë njërzit e mi, por me thënë të drejten, vetë përbamja ty në të familjare, në 10 pjestarë familjes në të 3 shpi, 6 për i tyret janë plesë dhe me aftësit të kufizume. Edhe apel jim është në këtë ditë si autoritetet lokale, pushtetit lokal, biznesmenve, shoqatave të nënëshmet, aqë sa kanë mundësi të kontribuojnë me mujtë sa dhe pak
meni më këtë tri familje që janë shumë, shumë, shumë në nevojë. Ju bëjë thirje në radhë parë gjithë aty në burra që janë i fije biznesmen sa dhe pak që i njef malësia, të vinë njëmë këty në familjeve sepse malësia e madhe gjithmonë ka pas solidaritet, beset, burniet, dajet, ashtë gjithë si për vdekje, si për fatkesina natyret, si për djegje, si për qëtë u ka ndollë janë gjithë afër njëri tjetërit. Edhe kjo ka kënë emni malësis madhe, malësia madhe përse janë përgjigjë me burni, me xhep, me tëna mundësi që kanë pasur.